votoj libra e tekste të ndryshme për nevojat e shkollës shqipe dhe sidomos poezi për fëmijë. Anton Qeta votoj 16 libra me përmbledhje nga folklori dhe tradita gojore në trevat shqiptare të Kosovës, Mualit Zi dhe Maqedonisë. Në vitin 1968 ka qenë udhëhec si departamentit të folklorit në Institutin Alba Lëngjik të Prishtinës dhe në vitin 1990 është gjetur kryetar i Këshillit Qendror të Lëvizjes Kombëtare për pajtimin e gjaqeve. Duke qenë se gjatë mbledhjes së folklorit kishte vizituar të gjitha vise shqiptare, ai kishte fituar respektin dhe dashurinë e popullit. Plaku i urtë, siç i kishin dhënë epitetin populli, kishte arritur të pajtonte mira familje të hasmuara dhe duguria e keqe e gjakmarrjes pothuajse ishte zhdukur krejtësisht deri te mesi viteve 90. Në zgjedhjet e para, të organizuara në vitin 1992, Anton Qeta zgjidhet deputet në Parlamentin e Republikës Kosovët nga radhët e LDK-s. Për aktivitetin shkencor, kulturore, kontributin e tij në përkthimin e shumë veprave, profesor Anton Qetës ju ndon mirënjohje, çmime e shpërblime të shumta. Ai vdish në vitin 1995 në Prishtinë. Tani dua për një fjalë rasti ta ftoj profesor Jahja Dranqolli. Të dashur zonja dhe zotri, e nderuar zonja presidente Bios Osmani, e nderuar zoti Kërkarim Rama, kryetari kryeqytetit të Kosovës, familjar të profesor Anton Qetës, familjar të presidentit Ibrahim Rugova, presidente Artifete Jajaga, president Ilir Meta, përfaqësues politik, profesor universiteti, intelektual dhe të gjithë ju të pranishëm. Ju përshëndes dhe shprehi respektin tim të thellë për pranin tuaj sot këtu me rastin e përurimit të shtatorës së adhëtarit, humanistit, intelektualit dhe vizionarit larkpams profesor Anton Qeta. Të ndëruar të pranishëm, kjo shtatore nuk është ngritur me kritere partijake apo politike, por ka një bazë të gjërë intelektuale të bazuar në bindjen e fort njerëzore se vepra e profesor Qetës mbart vlera që ndërojnë çdo shqiptar kudo dhe kushdo që është. Profesor Qeta nxori disa breza profesorësh dhe studiusish të gjuhës dhe letërsisë shqipe. Është autor i më shumë se 10 vëllimeve në fushën e letërsisë popullore, vëllime këto që paraqesin njëkohësisht një bazë solide për identitetin dhe traditën gjuhësore. Profesor Qeta, si një intelektual i nivelit të lartë, arriti të kuptonte se çfarë kishte më shumë nevojë populli në momente të caktuara, kur shqiptarët kishin nevojë të paraqiteshin para botës me vlerat e tyre. Profesor Qeta e bëri të mundur këtë duke nxjerrë traditën shqiptare nga institucioni individualist i odave për ta bërë atë pjesë të trashëgimisë kombëtare të paraqitur në formën e studimeve dhe librave. Pastaj në fazën tjetër formësimit dhe avancimit kombëtar intelektual, profesor Qeta kuptoj se atyre u duaj bashkimi dhe pajtimi për t'i rezistuar dhe kundështuar më lehtë shtypje sërbe. Kështu lindi levizja për pajtimin e gjaqeve në vitet 1990-1992, të cilën profesor Qeta e nxori nga tradita shqiptare, por duke i dhënë grull entuziazm të ri këti fenomeni socio-historik. Tradita e faljes së gjakut u hoq nga populli dhe u kthye në një val të madhe kundër fenomenit të gjakmarrjes. Masovizimi i krijuar
e bën këtë proces të faleshin edhe gjaqet që dukeshin të pafalshme deri atëherë. Për këtë masivitet, letë edhe fakti që në vitin 1990, në tubimin e të verat e Lukës, për herë të parë në historinë e shqiptarve, u mlodhen në një vend mbi 500.000 njerëz. Nga distanca e sotme mund të gjykohet me siguri se kjo ngjarje mund të inkuadrohet në radhën e kuvendeve më të njohura të historisë tonë, si që ishte kuvendi i Lezhës dhe a i Prizrenit. Në vijim të rrugëtimit historik të profesor Anton Qetës, vërejmë se në historinë e re të Kosovës, Trinia e Nën Terezës, Ibrahim Rugovës dhe Anton Qetës përbën një frymëzim të qendresës paqësore, e cila po dilte dhe po i prezenton të shqiptarët në dritën më të mirë të mundshme, e që ishte kërkesa e asaj kohë për të vazhduar me qendresën e mavonshme të UÇK-s në krye me komandantin legendar Adem Jasharin dhe luftën e pashmangshme qlirimtare si imperativ i kohës. Duke ndjekur veprimtarinë e profesor Qetës, atë e gjejmë në të gjitha proceset që kalon të Kosova deri sa në la me respekt dhe krenari. Këto pak fjalë për veprën e ti madhështore në bëjnë krenar kur sot e shohim të ngritur shtatorin e ti, e cila do të mbetet këtu përballë Fakultetit Filologjik të Universitetit të Prishtinës në shenjë kujtimi për njeriun e madhë të një populli të vogël që din të nderoj dhe respektoj herojt e vetë. Ju faleminderit për vëmendje. Faleminderit. Profesor, tani në një fjalë tjetër, rasti është bashkëpunëtori në Lëvizjen për pajtimin e gjaqeve, profesor Riza Krasniqi. Profesor. Përshëndetje të gjithëve. Shpërcoj rasin një faleminderim të veçantë t'ju bëj të gjithë atyre të cilët në vitin 1990 falen gjaqet e më të afërmit të tyre. Gjaqet u falen për çështje kombëtare, sepse pas çdo falje, pas çdo pajtimi ne ishim më të fortë dhe pas çdo pajtimi njeria ishte një hap më afër. Ne që patëm fat të njofim profesor Anton Qetën për sa afërmi, që bisedojshim më të shpesh, e dim që e vetë një fest e profesorit, fest e cilën sinqerisht që pa gëzu, ishte pikrish 28 nëntori. Pra ndaj, shpërzoj rasin një faleminderim dhe veçan kryetarit për Parim Rama, që e zgjodhi pikrish këtë ditë, ditën e profesorit, të bëj inaugurimin e shtatorës e profesorit. Si kur kishim pas mundësimi për jutë profesorin, a i maskari s'kish lanë hishë për vendosë shtatorë, për vendosë tisë. Po si kur t'i kishim thonë, është e detyrushme një ditë, me si kur i kishtë me zhjelë të ditë. Pra ndaj, kryetar, faleminderit. Të flasim për profesor Anton Qetën. Virtyti i ti i parë, që pa dyshim kujtohet është ndeshmëria ti. Profesori jetoj ndeshëm, profesori edhe u theqi Lëvizje ndeshëm, në mënyrë të ndeshëm, e dihet si kur lideri është i ndeshëm edhe populli është i ndeshëm. Pra ndaj, Lëvizja jonë ishte shumë ndeshëme. Të gjithë ne i dim vargjët të poetit tonë të madhë Gjergj Fishta për harmonin fetare që ekziston të këne. Ndara s'kemi bajrami bashkë, por shqiptarin e kemi bashkë. E dim që Gjergj Fishta i shkroj këto vargje, por nëse pyesim kush më së miri të jetësoj, me siguri më së miri të jetësoj profesor Anton Qeta në Lëvizjen për pajtimin e gjaqeve. Kur flasim për profesor Anton Qetën, do mos do duhet flasim edhe për Odën e Burrave. Dhe është merit e profesorit që pikrisht këtë Odën e Burrave nuk ja u la vetëm burrave. Por në Odën e Burrave, në Lëvizjen për pajtimin e gjaqeve, hynë edhe Havi Shala, Nyrete Dreshaj, Nurje Zekaj, dhe kontributi i tyre ishte jashtëzakonisht i madh. Kur gazetarët më vonë na kryshin, si u ba që
me pajtimin e parë na ushqish, me dhejt shkurt, qeta në tonë qete si kishtë 20 antarë, apo 20 kush pajtimin, si të shim atërë. Kurse vetëm pas 80 dite, kjo qetë i nëmëroj 500.000 kush si të pajtimin. Qeta në tonë qete si kishtë 500.000 shqiptarë, dhe kjo u bërë për 80 ditë. Ne i theshe vetëm që divizia ishte suksesme, sepse i kishte tri shtylla shumë të forta. Kishte harmoninë fetare, e kishte ndërshmërinë dhe kishte rolin e femrës shqiptare në te. Dhe, ku flasim për profesorin dhe për pajtimin e gjaqen, do mos do që thash përmendet Oda Burra, ishte i mishrum me Odën e Burrave, jetante në te. Edhe kishte një urtësi për çdo rast, dhe jo rastisht është thënë që profesor Anton Qeta ishte institucion i urtisë kombëtare. Ku ju tregoj vetëm një rast, se është ftohtë të mos... Ishim një familje, edhe ishte një rast shumë i vështirë, çdo rast ishte i vështirë, edhe i zoti shtëpisë na priti mjaft ftoftë. Tha burra e di pse keni ardhë, por ju kisha tregu që gjyshin ma kanë vrarë, mbas vitës për çështje kombëtare. Baba ka vujt 15 vjetë e burë. Edhe unë e vlau e këmë përjetu burgën. Nuk e këmë meritu që babin më vra shqiptarë. Pra ndaj, kërkoj falje për jush, po këtë falje nuk mund të apaj. Në këtë rast, unë kërkoj falje se nuk mund dhe me kaj gjatë. Gjë gja e ka një kufi. Edhe, më kryu një qëtësi në burgën. Më thonë qëtësi varë. Nuk ishim fjallë. Në rastet e tila, kur gjithë ishim pa fjallë, në mënyrë të pavedishme që të të shikur të profesori edhe prishimaj me folë diqka. Ate profesori e morë fjallë edhe nga dalë, si që kishtë e zakon, nga tha kësisoj. Ju kuftoj, i tha zoti shpis. Mirë po, kjo odë cilën jemi, i ka kufit e vetë, dihet ku fillon edhe ku përfundon. Edhe kjo fshat i ka kufit e vetë, edhe Kosova i ka kufit e vetë. Edhe bota i ka kufit e vetë, dihet ku fillon dhe ku përfundon. Por, ekziston një gjë që nuk ka kufi, prap një qetësi. Atër i zoti shpis të pyet, profesore, qka nuk ka kufi në këtë botë, nëse dhe bota ka kufit e vetë. Atër profesori qetë, si që kishtë e zakon, tha, obligimet ndaj kombit nuk kanë kufi. Asë kush nuk mundet të më thanë që unë i kom kry obligimet në i kombit. Pra ndaj edhe ju, duhet ngritën i në kom dhe në falin që akum. E profesorit kur kush dojtë i mi thot jo. Unë ngrit, u falin edhe një gjak, u falin një pajtim, edhe liria ishte një hap më afer. Pra ndaj, qka me thanë fund? Vesh duhet më kry ka profesorit dhe mi thanë, profesor, për krej që akit pa për neve, pa kufi shumë herë, ju falëminderit. Ju falëminderit. Faleminderit shumë, zotri Krasniqi. Tani ftoj për një fjalë rasti Niko Qirin e këti organizimi, kryetarin e krye shtetit, zotri Përparim Rama. Falënderit shumë. Të nderuara Donika dhe Agata, familjarë të profesorit Anton Qeta, të nderuar President Meta, të nderuara Presidente Jahjaga, të nderuara Ministre Rozeta Hajdari, të nderuar Kryetari Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës, zoti Mehmet Kraja, të nderuar zonja Afana Rugova, Bashkortja të ndjerit President Rugova, të ndëruar familje Rugova, të ndëruar të paneshëm. Që nga fëmëria ime hershme, kur kohët ende nuk ishin ashtë të trazume sa me thirë nevojnë për një mobilizim gjithë popullor të faljes e gjaqeve, kujtimi im i parë për profesor Anton Qetën nuk lidhej madje asme ndo një vepër të ti shkrimore, por me një detaj shumë të vogël, e që mua më ngjallte shumë këshëri.
Profesor Çeta, në libra mbiemrën e shkruante me dy të, diçka që mua më ngjante me mbiemrat e kulturave perëndimore, sepse ishte diçka krejt e padoshmuar që ndërkund në onomastikën tonë. E kjo më qënte të përfturimi se ky njeri duhej të ishte shumë i veçantë, Anton Çeta. Dhe profesor Çeta vërtet i veçantë ishte. Të gjithë janë njohin punën e palodhshme e të jashtëzakonshme që e kreu me përmbledhjen e prozës popullore, duke sistemuar në 16 vëllime me qindra prolla, kallëzime popullore, fabula, gojdhëna, anekdota, kashelasha e fjalë të urta, madje mbledh prej plesnarëve në zor. Një pjesë e mire urtisë tonë popullore dhe e pasunisë tonë shpirtnore u sistemua kështu në veprën që profesor Çeta duke përmbledh e përjetësoj. Këtë gojtari popullore, profesor Çeta e mblodhi në përkuvendimet që bani duke shku od me od në zemrën e Kosovës, e duke u shënu prozën dërsa i arëfenin me qindra tregimtar të ndryshëm, disa prej cilve të lindur madje qysh në vitin 1878. Kushdo që sot ushqehet nga kjo prozë popullore, duke përfitu prej vëllimeve të përmbledhura prej profesor Çetës, arri me vret se sot pun të përkushtuar e dashuri i dha a i kësaj vepre të rëndësishme jetësore për te, e kombëtare për ne. Njerëz që e kanë njohur nga afër profesor Çetën tregojnë se aq fort e përbrëndësoi ai lëndën që e studioi, sa kuvendimet gjithmonë i lezeton të duke sjell në to dromca të njëmbasnjëshme nga gojtaria jonë popullore. E prap, veçantia profesor Çetës shkon edhe më tej. Ishte fillimi viteve 90-a kohë që e jetuam shumë prej nesh dhe prandaj klimën politike gjithnjë më të acaruar i ambaj mend mirë. Zulumet e pushtetit atëhershëm Jugoslav po troshëshin, njerëzit po torturoheshin, madje po vdesin në burgje. Ushtarët tanë tani ndonjëherë ktheheshin nga shërbimi ushtarak në Arkivolë. Nga ana tjetër, pushteti nuk lodhej me zbatu shtetin ligjor, edhe në ato raste kur duheshin zgjidh drejtë me ligj krimet e ngatrimet e rënda që ndodhin brenda vetë nesh si popull shqiptar. Prandaj, për baraspesh veprom të mjaft edhe trashëgimia e lashtë zakonore e jona, e cila me kodin e vetë të nderës vetjake e shoqënore, parashkruante gjak për gjak. Disa njerëz adetarë, duke pasë metodat e pushtetit, do të qonin detyrimesh në luftë, erdhen me një ide aq të mrekullueshme sa që lirisht mundemi me u aqujtë si një ide me të vërtet të shenjtë. Por ideja e kishte nevojën e një njeriu autoritativ që t'i printe ecimit të një akti aq të shenjtë, sa ishte ai i pajtimit të gjashëve. Për zgjedhja autoritetit u vetofrua në personalitetin e profesor Çetës si më e jashtëzakonshmja e mundësive, sepse ai ishte intelektuali, studiuesi, urtaku, dashnori i kësaj gjuhe, i kësaj kulture dhe i këtij populli në të cilin profesor Çeta e kishte ngrën i ulur gjumë më gjumë, thesin e domosdoshëm të krypës, prandaj janë një të mirë damarët, dhimbjen e po ashtu edhe shpresën e këtij populli. Profesor Çeta themeloi edhe udhëhoqi komunitetin e pajtimit të gjaqeve dhe e çrënjosi me këtë traditën kanonore, shekullore të vllavrasjes, duke pajtu rrëth 1.800 gjaqe e rrëth 30.000 nga trime. Tubimi për masave epike në vera e Lukës, ku rrëth 500.000 shqiptar bashkohen në fushën e pajtimit, konsiderohet si tubimi mëj madhë shqiptar i të gjitha korave. Ende emocionohemi kur i shohim ato pami, ku mes popullit ton rilindi një ndjenjë e re, rilindi ndjenja e faljes, e vëllazërimit, e bashkimit, e falë punës gjithmonë të të shentit tonë të profesor Çetës dhe ekipit e tij. Mendoj që jemi njerëz me shumë fat që Kosova jonë e vogël lindi një njeri kaq të madh. E që sot këti njeriu të madh po ja njohim madhështinë duke ja shënuar me këtë porurim të shtatorës së tij
përjetësin në mesin tonë. Kjo shtatore që po përurojemi në këtë ditë të shënuar për komin shqiptar, është veper e skulptorit Agon Qosa. Në këtë skulptur, qeta na vjen bashkë ashtu si që ishte, një njeri i urt, i thjesht, i buzqeshur, e me dorën e pajtimit të shtrime tashme për gjithmonë. E vendosur në oborin e universitetit, na vjen në vendin e dur, këtu ku gërshetohen dashuria për dijen me dashurin për njeriun, vendosur një model kaq i rrallë i të dy këtyre dashurive të mëdha. Është e vërtetë se shtatorja humanistit dhe profesorit Qeta e meritonte me qenë dikon e një shesh publik të kryeqytetit prej kohësh, sepse përjetëson në bronzin e saj një figurë aq të ndritshme e model të kombit, figurën e pajtimtarit legjendar të gjoqeve, figurën e njeriut që çliroi zemrat e aq shumë familjeve, që na mësoi si këmbë se paqja dhe dashuria për liri është më e fuqishme se çdo forcë tjetër. Jam i bindur, ashtu si sta dhe profesori më herët, se po ta pyeshi profesor Qetën sa ishte i gjallë, në të vërtetë ai s'kishte lënë me vendos asnjë shtatore e le mo diçka tjetër, mirë po, nëse s'kishte pasuar me zgjedh një ditë, atëherë me siguri që do ta zgjidhte vetë një datë lindje për përjetësimin e tij të bronz pas vdekjes, datën pikërisht 28 nëntorit. Gëzuar prandaj 28 nëntorin, ditëlindjen tënde të dytë për të dashur i ynë, humanisti Anton Qeta. Në mësove me punën tënde të jashtëzakonshme se virtyti më i lartë njerëzor është me shtrit dorën e pajtimit e me falë. Me këtë inaugurim të shtatorës Anton Qetës për festën e shënuar të 28 nëntorit tonë të madhë, unë dhe i gjithë personeli nga institucioni i kryeqytetit ju themi, gëzuar dhe gëzofshi ditën e flamurit të dashur banor të Prishtinës e shqiptar kudo që jeni në botë. Urime. Faleminderit kryetar Rama, tani bashkë me kryetarin Rama dua t'i ftoj dy vajzat e profesor Anton Qetës, zonjën Agata dhe zonjën Donika për të zbuluar shtatorët.